mos e shtyre si ju devjej shpulla. A, t'ka ardita, birë graj. Dhomi sa koli me dolë s'te ki ka kit mrena. Ej, ej, mos u bo majmun, mos u bo majmun. Majmun, majmun, po s'po fu e lesh ma mirë. Kjo nuk o normal, bre. Jo hong drejt që shkollën bashk me juve që na keni rajt. Jo kira mi ushtim pun, jo keni me diplomu, as njonën heq hamomin tem. Ju pofshan t'a bot tënve, jora, bi. Stim, stim, hak t'ja me duës ta. O, ti, Bambi, mos o bën pos, hej, mos o bën pos. O, për si ke dëllë, thuhet. Hinte, gjysh, hene. Hadë dhe të lësh. Ulloni, ulloni. Qa bëta të linë? Sa keni pagu semestre? Së kena pagu semestre, nëse dillën e kena posë ndryshe. Pse po folë që është si me pasë gojnë pletu shqim? Me ne pjetë bëllë të kojshis, jena qara vesh, pa kupe kape, kupe kape, dhe në pak kanu flashtu, po jo, më përgjësi, folë e normal. Ja, pa bëllë, pa folë, pa klokë, klokë, klokë. Normal? Mosë ki vetë në që monal. Mos falë, mëra pa lidhja! Nejse, që keni mësu ju prej se jenin këtë shkollë? Që s'ka ndërbjo, o huni krujës. Ti ke menu që është i harilan që të shkollë? Jo, po me kështu si figurë në për libra plat vene akon po, po emrin s'ja kom ditë. Tjetër nejsen, që ka ju kanë ligjeru juve këto? Babi, shke pa jetë që këna mësu javën e kalume? Kërështë si të qenë taku, aja ka bolë shëma rrugën, kë nuk e ka lëshuja ka njës mu prej. Jo, prej, gri. Që shë pat be, që kë tipe që ka shru që t'libe, që shë kohë emre? Që të imna, që ka po që t'kanune, mos që t'kanune zë ta shkuj gojën, që të di shka u konë. Kanuni i lek duga gjinit. Bravo, babik, shumë mirë pika pshën sotë, ta? Shumë fenomenal, femën ka ke haver. Petrit, dy lykbashi, neuropsikiatër. Dytë në kontrol, Petrit, dy lykbashi. Ja, se të kujem konë dheri vonë, po pe që ja vjeta telefonin, s'jem ka i bimu anej. Të përshkruan që jeni kohë në burg. Shumë e vërtit, jena kohë në burg, po kur s'kena qita më. Po ka bërë që si i ti pej burgët, 32.000 euro malë e kam prit në batë lavë. Në burg jem kohë, po kur s'kom qitë emrat e dosta, se për ndrysha qajtë s'na kishë në hongër. Rep. Je. Ta panë jam. Jessica emnin e kishë ta, ja? Po. Do të më falisht se ka dhe njerë une gaboj, edhi foli lafe këtë kua ta më... E, për zotin njeri më erë jëm une. O më sta ndin ty se nuk prekna. Po, e di gjim ka ndohë sot mi e Gjesika, shkove me vlenë sot gjim drum pazar. E, ndërso, e, ditë të ndrek në karim. Ne i tham druaj, a i në ka dhe ndru dushkin, e plus të lek të Allah, që kajtë ujti kulante, e? Sa interesanta. Me qinë grof ishte? Une me vodka. Me shporet? Jo, me kote se me shisha. E, ju këto shumë për para kini hecë në Prishtinë, e? Po, mi, qashtu ashtë. E, shumë të se me erë konëve të, e? Falënderet. A më hali se kam unë? Për dite, falënderet. Kalon... A e në lidhje me dëkondi, a nuk i, a... O, hodor, me zomat vogëlja gjunë qikës. Ta e di ishme e gjitë kam qunë altë. Co pa u bofshit, pra? Tolis, që bëne? Toko? Tolis. Ku jeni a majmuna? Apo prëndi për të më la përvisa? Hado, bikët. A shkojna babi kështina krynë cynë? Gjithë, Lesh. E këse, a shkove në artë mu shumë e pagu? Bë blenja mërë dy... Hadë, babi, hadë. A ki këpus të lome? Jebe, babi. Je u bune ti me shqit puar, dha? Këqër ma bejgjën sa krytë e tjesës tonë. E qërë me në mos ta një asë një zohet? Po mi shlenduara, në te! Ku jeme, maco, be? Po shkihesh? Ardelien Menova. Ku je o profesor i shkencave të Rona? E kishit fli shkollën.
je vlliq, po s'ka bit, kej. 5 vjet, 4.3 milion euro të fondacioneve i kishit blu. Pafterve, gjinja pafterve, po pa vjellat me shkolla vetme, që farë gjendi, hej. Edhe pare kishit pastru si burrat. Po gjallqesh pare, po shumë e nofte, po shumë kemi qelë shkollën, a? Mi jam zu bambit atë të darejtë në rëmoke. Jo, me fëllin e qenë herë ati se për t'i hova. Kom ju hi kontrol une vetë, personalisht një ka një, se cilit për juve. Bashmirë, a shumë një? A ishtë për tanina? Ja, për dimi e djarë si Adelina. Sepse, gjatë kohës kër ke këndu të Adelin, Lukmanëja është dergjë burgjeve të Shpanjës dhe Qekisa. Do me thonë ku për të dalë avtori me qeket. Se njerëjo dhe egzistenca njerëjo si që një frim gjatë viteve të zezat të Kosovës, hiqë me të bosht, njerëjo ka pas sakrificë. Nuk je mo, profesor. Kur si më gonen? Nuk jap mo mësim këto. Pash mërë, ti bëse, pri te isha sa boli më qurë në rashdot, pa pri është gjumë njëre me dalët me lëgjeru. Sha po një? Qo vojna na? Po provojna këtë shkollë me qitë në vend. Shandot, që është dhe me neve profesorat? Kene me hi shkollës prej filimit, prej as, derin zhë, se cili prej ure. Të thithë me dje? A, gjithmon, për me thithë dje 24-7 atë dina, unë jam dëzën që jeti i parësha të të vje, a? E ma i fraj? Qysh? E ma i fraj? E ma i fri? Pa depë se që është dha shëne? Fraj si zogu, nesër e merë prindin, prej orës 7 kim sim këto. Edhe preni këta thoi, mësëm hajdini me këta thoi këtu si sokolla. Me të premtu nuk për të premtaj, mere mo, mili, mingji, besën vë të ajap që këmi vo, lara, Ilbert Panagjer këmë e vo këtu, ana. Të të nëma. Gjakua, shopo, për të shka këmë këtë dë një sheja? Mboj, këtë kuqe paske, na lo të afshirë, shpake se... Se di, shopo, për të shka se këmë e di, brebata. Ndërsa ti, bëmbi, ti do të zhduki nga faqe e dhamet, a? Lëmbaj, vesh me anja me shku. Do të vijet dita, bëmbi, kur ti nuk do të kucësht të hesh lirë të bështosh, a? Se bëjlerën këmë të asplodua, të gjoaj. Do të vijet dita kur ti do të mendosht të jesh lirë dhe të të shfaqem në dasmën tuaj edhe kërështjit të ti qenë hava. E se po t'je një raguës. Kërë me e po? Jo, më shkaj që ti. Po let vjera, goja ime, me dasht e kalli, jasht i flokën e qekë, atë, po gojën e nonës. Të të nëma. Shkoj me një pauzë dvogër. Qka tha e beku me olugin? Ti bërë në dje, Zhake, veç, seriozesht e kesh muara në, si specialja më dëke. Lugin, lem në mukit farpune se unë ja lidhe kryt këti ma beti. Jes, më t'allu, ti jes, më t'allu, se shë bëll kemi vjellën. Paj, nuk ka bëll, be, Lugin, këna pas mundësi me përfitu halo ma shumë, me zhvot halo ma shumë. Po dhe kam vjellën me vjellë, me mjellë, vëshk. Sa hina ndërtim, të punu pak sene, në lefë të mëzënën, ta hojnë 700 drejsin këtë farpune. Aki, që shko flej se sa bole në rashtot, ki mu qua, dhe të qim njësët mësim ki që shko kërëtis alarmin. O, raho! Muni! Raho! O, raho! Wow! Qeshme! O! A dishka? E komune një ide. Që tash jëm ka shkojta jo? Edhe ku gjumë së mëjshë me bu, bile për juve kom i bo ma t'njën. Tash e mërë veshe jo. Më falë, është të lirë? Ulla, vesh mos i falë.
lexon? Mos e shqese, o kok peshk. Be, me profesorin tonë që shtua, shaku më hekur në për ty, shaku më bonë për ty, ti që shtu më makë dhëja? Se na kështë i rajt që 4 vjetë kështë e po kry në shkollë, se asë shumë kry. Nuk ju kum rajt më rune, se kum rajt une, ata qërët ju kum rajt une. A disa mirë, kum su, kreq shaku më ditë ju kum dhënë. Une, bile bile ju kum su dhe ma tërë përse plan program i shaka pos, kreq senët shaku më ditë, kreq ju kum thonë në juve. Masaj, ku ki po ti profesorin mja kërë shpinën studentit? Sarë ju kërë isha shpinën në juve, a keni arrua? Mesëm masi. O, sens nga këni mësu, dhe lejmo se mba ma shumë nërvës edhe ma kanë refuzu vizën, me zës për pres me stjel nga i ka. Bambi, shkon zema këtuj. Si vë plej, madam. A nuk do mi qit nga i konga? Ku me qit nga i kong? Mi qit. Pëdi, mi knu në i kongë. Kujt mi knu? Po, pasha zotën, mire, ki kujt a mi knu, ti thuj, kuj ki mi knu, hajt ka zëm kuj mi knu. Kur kene i knu, jo për pare një konë, në gjishtat në gjenë. U dit krejt kush ka qysh tek, qërët ashtë i moca, kuca, do knu të lefar për logi. Ti ati kush i ajo, që o kryt, qështu që e maj, qështu du me të potoja, që? Mos pe qitë vej punën, sa? Ma dhe pash zotën, nësë ma bashta. Ma pash zotën, atë që pashta i ti është. Masë unë jam i Gjakovës. Ti ku ki pa institucion pa Gjakovër, ha? Kë institucion këtu, ka më kun i pari pa Gjakovër. Apo shpirtin e zanfine zvogël që orrit në përqeto dy dur. Shpirti shokit motrës. Kur nuk arrej që shukon, sa lezeq më kun. Ma dhe mësë ma bon qëto. Apo do më talo kjerin? Po, pasha zotën, të loj kjerën për shdo ditë, edhe guma t'i loj, ma asje me t'o doksi mi pas nutraja. Pasha zotën, po, apë mërë dado, apë do me t'orë dado me t'a këshirë djallin, t'a dokoj djallin, t'a shkolloj djallin, t'a bëj për mërak. Hajtë. Për me dhomë sim ti në këtë shkollë, ti edhe do t'jerë, duhet me e nisë ju mas pari shkollën prej fillimit. Studenta? Po. Më mërëse une krejt i kom shkollat, i kom me mastera, me doktoratura, me krejt sanat i kom. Edhe ki pas më student atë lëvës. Merë. Qu bjerë ma një ekspreso. A vedo me ti bu, me shëqirë ma krejtë të hazër, ti vish mi pi? Hej, oj, Tringi, a po ma qëmë për një mbushit vollës e pas në amet pa internet, hajtë më, traja më së bëtë si ci. Po, por dytë ka 5 euro më të ti qu, veçaj e ka e dënë. A një ka dalë shapo vlonë si tomli se që kësh nuk jetë në bojtë, që? O të kërëshuz, madam? Ullo, mosë më falë frangjesht. Po thash mosë ti jetën atje? Po ta shemi shoka, po. 24 shtatë. Veç ditën. Qysh ta ka lojsh, ka qefi ty? Ngom, bëmbe. Parëzit, kur janë isi kë me folë për me knu në tonë këtonë, bash më ka shtime me nua, shto, se edhe vetëm silët që kësen në përkry. E, qa po thuti me bo? A ta thëmë frangjesht? O, shqip të lutë në. Kur mos në? Rana në ato, heqësoj. Rëqët të shpia, qëll, knaqë, se vesht pengojnë gjinja. Dikur kime dekë dhe te apo? Qo, rës kem pa dekë. Gjo ma dikën që ka knua dhe i ka 230 vjetë. Ska kësi njerës, që ta po thëmë si mutra mutrës. Heqë e stradës e fërtë slishtjen, po nisma pe vetit. Dhe vetë është mire ki. Jo, unë në kur nuk ja ushin kësi sene. A ki po asë agresiva janë këta të stradës. Një selfie mja lypë, sigur mja lypë tukë. A dim se, se diri dje kanë knu, kanë në rezitu vjesha para televizorit me za, kërë nërë halat me nejtë, ta është direkt mikrofon. Pe i shpo e zitë lakust, apo këptan trauma këta? A e që po a fërt, a? Kjo është lista që ka ki me bosët. Lëmin zansat, profesorat lëmi mas gjashtve, se pushkoj me pushu pak. Sa her e keni shfrytzu këtë laborator? Kje shas pas ka be këto? O, Duda, në shkollë t'juj është! Ja, ba neve nuk nga karami, po, këto shh... Që unë t'y bëndo këtë njarë ku më dhomë sim që t'u, Sëri. Pasha zotë një milionerë në kuizi kisha hup me më pasrarë kjo pytje, a është që kësan në objekte ju? Një një milion më 2 milion i kisha hup Gjakov me më rasi pytje. E dhe se si 1 milion si 2 milion njësë është, hajtë? Ja, sa një e që 1 milion si 2 milion, 1 milion ma shumë se 1 milion.
Nënë si kisha u kënë kuesta është 1 milion e 2 milion. A, kja bu. Informatika, kompjutera, këto sen e tjera, sa heri keni shrytzo? Pasha, kërite, haqijes, deja vija kam duke ta. Se pasha kem shfrytzo be, që ketë kila, së pëm kujtua ta. Ty, apo duke të njoshve? Ja, ty be jo, që shke që e me kuiz? 1 milion euro kisha hup në kuiz, më pasra pytja o shqykësan në objekt e ju, që merë me manti. Ja, ky e ka më mje ky me 2 milion e pat. Bo, në rrita cifra në bak. O, dhe se si 1 milion si 2 si 7 njejt është, më rëndë si që kishim hup në kuiz. E, që është të po. Kush e din qka ka qëto, automatikisht të pranoj si profesor. Libra! Do me honë, librari! He? Asë këto se keni di që këto, apo? Ja, tyve. Ha, Luko? Ja, tyve, ja. 3 milion ti kësha hubë në nësa për që kësha di që ka qëto liblabi. Ja, ishtë tyve që 1 milion. U me të mëre? Që kjo pytje me më pasëra drejtëresh, i kisha fitu 3 milion, se unë e këtu kom ligjeru në këtë banë. Ja, 1 milion, 1 milion. Ja, ja, 3 milion, se pëthu njejto. Ja, 1 milion, 1 milion, se të pak me herë të atë njejtë si 1 milion si 3 milion, a? Me fasit nuk kam të ndollur. Shkojmë të tje. San, heç s'kini bo. Ola bash, san s'kina bo heç. Pro, lema një mu këtë të ndollur. Derin fund vitit unë i kry këto krejt, edhe mos harroni nesër, në orën 7 ju du mësim. Njo, ka njo në orën mësimit ju. No! I për Ramon, qëta është gjenë me bo humor? Shka ki më raketi ti, shka si zizi, dyshim ti kam doke, shka ki? E kum haru një faturë pa e shduk. Kuk! Ko! Pa të gjojve! Punën në matë vjetë që ata ljuve, hej, punën e mocës pipërsheshe që jenë gjenje me je. Po e kishe pas haru Lukman mi tavolin tona dhe sëm ka shku fiqiri me këshyrë. A e dini ma që me përmëna gjithë qatë faturë, a dini ma që minimum ka 6 vjetë komplet i hajmë të tonë. E, o lungja, pse unë së pëti sen që ju kini vjetë pare në shkollë? Se që kur i besushëm. Ti fol. Nuk këna dosht më të rënu me informat akutit. Ti e buri mirë dhe nuk këna dosht më shtika hajnija, për mërvesh. Burni 600.000 eura? U për 600.000 eura unë të pëshurim burni, o tjerë, ku jëmë paret? Ola, mos jepërësh se i këna varos në tuk të jemë në runik. Se cili ka 600.000 eura? Jo, mërë, jo, rubla, e ma bu mi këthuj në eura, disa pak janë. Jo, bë tash hecim polisi, unë e avë kalzoj qefi. Prit, ma o ka du lakë, i ka do më shku, prit. Poret! O, mos do gotë, lapë, se ki me morë hisën tona, o burë. Nuk po du, hisë, po du, poret! Po të qaj jo hisë, poret, të gjollë mës pjeskat. A pi dënë një banes me të jepë një gjakoba tje? Hey, apo mi jepë një paret, a e ha një plakë e ha shkaj. Me skelet, se kimi marë paret. Të shpidu! Po nuk mune është ta shodla, pas fizikisht nuk mune më t'ipru se jenë një thes me pare. E jenë paret e fundacionit Japonisa? Po! 4 miliona? Po! Pare! Këtë nërë i keqë, ke ka në hanë në konda, part. A po që farë? Shë e vinë mërë part, ti haqë zëzën e pjepin part. Shka pa në këmë ato part, shka në blenë tokë. Për më një mund të kush më që? Të më thonë, këna mundon 3 grupe. Grupi parë ka me ble haqë, pra, Gjesika, Gjakarta, Stima, Tringa, Genta, Skubidu, kanë më furnizu në ETC. E qysh, asë përdime ty tënë që kjo femën me mbojt që porta me ushim zhaga të... Jo, bel! Unë për të shkoj veç mi bini hartën, fjem. Ose, unë? Ja, unë.
Jo, mu mos llogaretne. Po mos u zoretne bre. Ma se kena me shku me blezhë, ona shkojmë na burrat e blim. Oj, gjbone, femën një mës bjerë viktime kohës. Pajto, na në rojtë. Në pajtove që duje po ku? Kujna pi thu? Ty dy po thëmë se po më bënë personajë e vishë për shkepërsh. Po ti me koni mire e mi këqyrë punë të tua nuk ishe trash kështë, edhe unë që shtë fulje, qitë pengan, gjitë vëllëkmina. Lesht, nërë se pas ka flejtë. Pro, kjo është urdhën pja Adelinës, se për ndryshë nashtë e menzej po Elinën thupër. Uaj, jepi Bambi e rolin kresur. Ani, mos në pëtësica. Leq kësëra kur t'ma angullin mu me shku. Kush mi dhe t'angulle? Femna do t'bon t'shkojnë. Ne me shku do t'shkojmë t'u blim femnave. Femnës do t'i bësh segi, do t'i bësh qifin. A kuptan? Nuk e di sa m'kuptani. Nuk jetu mjosh mu. Mu po. A nuk, ha? A doni drejtat barabarta, ha? E në qofë se i doni drejtët e barabarta, atëherë krejt të shkojmë a gjenë. Gratë veç, burat veç, e në manë fund të takohemi krejt të gjenë bashkë. Je, veç pak të jetë tovë. Unë e thash, mu më slogaritëne, jo Adelina, po mu vetë menja me më shku, nuk shkoj. Edhe këqër, kur delin që tash qërë më shëllin dyrtë mirë se dika ka frinë, s'po mu i me ditë ka. Edhe të istim, merë mani që asë smaki, skaki që po shkru. A si të vegjila, po? Një 5 paseta. Po veç re buhavu ti aty e ha, se unë e komë t'i blinë. Më mërë mi merë kjo tringa. Po mërë veç ami paret. E jeve tringë. A pas ka qaja? A jo bre. Asos. Ne, keni pia u kom gjetë më shefu në përfioka. Breva, bolla më barkja u pift. Ngoni, nesër më vinit veshën si studenta, jo kështu. Qeca ti kom ndru, pas svorda ti kom ndru, ta shetutje qasje kom veç une. Ditën e mirë, edhe preni bre fajt, edhe brisk. Ko, qërvej, edhe djeda me met pacienca. Aha, erdi dita me met pacienca, se jerëm në nënshkrujshe. Sa me bua ke njëri o gabon? O gabon, qësh nuk ka bove në herë, mja qit në i kod më shpis, në i kujna, në i katan, mja blin në i kjil buk, po së vodën pe vetit, vish për vetit, pa që me përfitu. Shuni, u kon shka u kon, ngoni, sonte, me ora 23:33, vim takohemi aty, une i marr maskat, ti haki, kështë më është minallë qëto kamera, edhe e marrë atë qilësin universal që është, edhe kështë ka mujë me bo, pëpujmë. A u bo? Pik të akulleto. Hajde, kajta. A që të? Ba, të shmi për cilë qikat ka të shkujet? Far qikash be qika, tham qikat veç, djem të veç. Ba, be qur shumë? Kadale be kadale, kadale. Ku të shkojsh? Kim jarë se kim jarë, djem të aptim qam qikar që s'kam rrenda jam. O, më të lip. Haj vlov jam najdet me të familjes kur vjen rrën të nditën se qa s'kam rrana. Kitë kur na u pëj lëq. Qfar shpije be shpije, o, shpije. Qu pa mi, qu shkojnë ato një mërë, qu? Po të bërëm bës falë palidhe, qu, unë e përëm jo dhe qu, që për falë palidhe? E, mos levret një fërë, së ma shtet një kjerën, ja Adelinës, a. Gjifoli shbe. Nale bre moqët muziku, ku zdo qëfar muzike pëngojshe? Po, dhe, shonaj muzik pak ma spërë. A, mi që ke të zbonja? O, i gjbone! He! Qysh me he, qka jetu ma ka shagitat lepër? E ka shagit e i bëj qka duhe se lepër i jem është. Edhe më kish pas marë molli me dole me shrit lepër asas ja o merë menja. Edhe dhe që dash i kom shrit 5, mi kanë birsu e i kom rahatua, a pe e bleni ju shtot funet. E që më hinë së po të shana i kush, haq këtu? Ku mërë me hinë këtë kjerë me atë lepër? Qka ki jem otro? Kjo pun me mëra. Kur gjon e shes në i lepur, e blej në i triko me pare të lepujve se unë e studente jam. Shtu ju, het, hajt!
zamër, ti e për shumë i ke mungu shkollës. Okay, sister, welcome edhe ty zamër. Oh, shoqet e mia. Hej, qika, qa banë, ta i një mirë? A pa të tesë sot ajo? Ti përsh sot dit boring, oh my god. Më falë, zamër është gabimi jam. Kjo është motra jam e buki, okay? Përshëndet ne, hello. Cake një shpit. Cake ti. Lidhjes pas kët. Se nuk po ma cak, një këtu me ma marrë fëtyrën para motrës të hem. S'po du. S'po dan? Okej, pra, ti nuk po dan, ama one dal për i shpis të hem, heq pa e vetë mamin, a ti nuk e kish atë loks, okej? Okay? Ne dan. Tja, etë mori ty halot njekin me shishe, me pi tomel aty në për shpi. One se pi tomlen. Se pen tomlen? Për një me a? Ashtë mori kjo ajo këngëtarja? Madonna. A unë e përdu këna si Madonna? Po qëfare më i qërë më i ato i qërë? Këqëre ta është qaj bëjo ne. Papa don't preach, I'm in trouble it. Papa don't preach, I'm in lose my sleep. Girl, I need in my mind. Oh, keep it up, baby. O shpirtat e mi, me me kon keni ardhë? Vërë, a jeti Madonna? Unë jam drejtoresha e shkollës. Sa vjeti kiti? 4-5. Ti e gjemen? Qa puna folë, mure kështona, nuk kena beba. Ishë më bre? Neve puna thot. Neve puna thot. A jeti Adelina e Smajlia? Heq moj nuk të njofta, heq s'ko ka pljak. Fam derit. Nuk tash moj ty oj qur, fam derit. Nuk tash ty. Më falë se pak me motrën ta, mi kena që shtë do nga Tresa. Tëngë, onë jam Adelina Ismaili edhe jam kogja një farë këngëtare. Largon një pre. Me konë keni ardhë? Babi, na kalon pri më njësi që tu në shkollë. Kone ki, bab? Haki kalin. Hakia është një... Pik, bre, largon. Zamër, a din qka? Hajde shkojmë në studio se është unë aprit nojzi me po duet. Edhe qëto patika i kumbje 450 euro veç njonën. Qka bën t'i këtu? A, unë jam studente, jam kogja një farë studente. Muj me thonë lirisht se jam ma e mira këtu në fakultet. Apo qa mi thonë kësa i shkolle. Edhe jam helëm e mirë. Ti ke Madonna, ha? Jo, Alexisa. Kapi qikat, shko qaj në altë në zyre, unë kësi nuk e di kur këthej në atë. Ti qiko, kapi që qanë shko në zyre ma kjerim. Sa, shijem lush. Haj, tëngë! Shko një zamër në zyre, unë ja u gjej babin. Qane është rruga lushkë? One tash mi u që ujuve në zyre, a jo me zamër. Qyshe një unë e babi në juj, a i ku me ditë ku ka hu. E kam një ide briljante! Zamra, hajde pak masaj në shoqës në gusht. Masaj, zamër. Pas ja u qa? Ja me orë ka e di në rrugën? No, be nuk jo kom huq, ku më shë ja fajt një laf këtë kotë. Ja po ja ke huq, ma e la mu taku me bijat. Në basi kemi ardhë një këtau, a bo unë qëku njërë të koralin bojdi një harqë për shpej, në ndëvejmi një herë. A lujme një lojës së për rrjet? Mire kim, a lujna a fond? Me ke likira për kësë? Ja, pëllon një shtetë qytetë. Po, hajte. Kush kryet qyteti Australisë? Full home, papik. Full home? Mirdita. Qa mu nëmi në një mu? No, bësë në mdaj veshtaj mu asë një senë, që unë bolë jemi menqën për këtë punë, po desha të thëmë, a ka mundësajt mi bësh një dipa qeta. Pi ketë lojeve mishtëve, ma pi kualitetit pare du. Ja ti, Alice Korali që ka matë mërin, mi bësh të njëni pa qetë dhe marda që i shpej, a pa qetin qeter dhe marda që i tajo shkolla osa mërë, ta shohane në ato njerë, gjosh ajo klasi parë. Sa, drejtërje në shkollën osa mira? No, be nuk jom drejtora, ma nuk i dit, ku i dish? Ma liki jo anë thët, nuk i dit. Se ju s'do jo pëndrë një drejtura të këni fliqë kret. Po, a? Ku e di ishte? E ko marrë veshë, ne? Ke marrë veshë, ta? Oni, hajmë i bënë që do t'i pa qëtër. Ku me thë ratu
dyja? O, hecen, se Gjesika o bo nërvës, ta lepri ma kam i cru ketë kjerën edhe... Unë e zbiti se morë mërë nga qatë lepër, a dhe që fartove kështë dollë për pejti. Ti, për kërë ke morë tonë këto sene? Ty be, gjysën e ku morë për që gjyksin që të se une kur dalë me blej, ja blej që ish duhet, ja nuk imu mi cru aty si dëdë. Ja, ama mos harroja me marrë edhe do ka dajev se o, qka shkën mastove. Qika shumë kom qef që shto me mqit me ble sene se valoj, me mqu atje në Turki e me ble tesha diqysh, e ble një teshe dhe haj, qka aty ku gjo. A kur t'jall shesh të mirë të fytit, qklap, oh, knoqesh, edhe që aty o e kalzëm vetën. Jo nuk moni. O, doshta provuva me pasvërt, po nuk bënte e tini ti nuk i krejt. Në të vërë. Rrak, rrak. Pas kam su me folë që e katë onar jëtë. O, o, ne jam. Shka që le peti këtu? O, shka pëtu që ku. Nga, nga shka pëtë thëmë. Më tjepër është, ma qitë, pa qitë. Ja, ja, hes nuk u më hanë mu. Unë e kur dalë, dalë. Nga, nga se pëtu më të kaldu një rast. A që tu gjetë më kanë zuhi qoja? O, nga, fundin që ku. 94, kur e morë për herë porë në Prishtinë. Me dëshukët mi, ja mu tekën për vjellëm një fërt kapri. O, dje mo, e vëllën, nejse, polici mu, rak, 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 zahërëm ka po matë gotë. Tu merëm ka reh, katër sahat ka ri, kres një fjolës ma kanë zirë, se mu pas kërë një për ta kërësi. Që shëpëtëm? Më lëmë mas mas kësë shpirtin të amarë, lëmë! Që ashtu? Që më pëdhët? Ku shë ka firë, më që një bajs mi lërin këtu? O, Gjakov, po nuk lijet mu sa firin shpirt ke ku shke. Ma Ramon, haki, a ma shëfë si gjerën? Po, dhe që pe marë qelësin në Universal. Qa pëthët? Qysh ma shëpëthët, shëpëthët, aaa, dine se në qëtë e ti shëpëthët, shëpëthët. Ngom, guma ti po ata të verë se në kërë, ku më shku qërë në kërë ku mi marë? E po që ku e ki, qile me dhëmë, qile me dhëmë? Hajde. Ja mund vetë s'ka. A që tu gjitha mund tua? Hajde, hefër ma për. Lepë va qëmë, shë një të bubë, shë një vanu. Ate lepë një të komendë. Kajt, poshtë. Shoma ma kamerën mund lullë të bobet. O, qikat e bobet. Qaj një ullë mërën toka, ju kanë ra pare ti ma qeni tu i lypa. O, di që për bërë të bëk që për bërë? O, hëngë shkrit të në hëngë. Kopë fërtemi normal në lopë është ku në koncert aki. O, qa ble koncertin se disha, o, për kuku për ty, o, haki. Po ku janë mëre frutat e detit? Shte në gishtin fell, lukë dhe mbreke, nështë ashtë liru është atine. Ngo pësha për thëmë. O, shkova për qa, bre. Se po dollë keshën që ishte 3 vjetë në Zvicër, kur karkalet, ngo ishtë ti s'ka. Karkalet, zvo! A kush, me nuk o morre me morë harç për i Kosovës, me leja të gjona, morre o me nejtë unë. Hale speca që mi ke pru tërshi, hale i kam se pa më dhime në jamër. Ski faj ty dhe se në të sheshëm si. Bile, bile, si vjetë i komu, një kuti me zharona, se e komushën, po minalin këta thitë në dëgonë. Normal se veke era moce cëfë, e kilbe aeroportën. Me internet me krejt ronë. Ronë, mos kina i të bëstar me vete. Ja, ta këm pru një ftu, pej lopi. Falem deve.
A ta bini gure të dojmë për me dit? Ja me rehini shorë! Haki, mos më dëm pak ftu ta hek të slimin. O Allah, hisë mu ftunit se diqa, bre oj non, bre. Ro, hajte ta kaldoj pak lopin e lekta me kakaleto. Hajt, hajt. U be ketë kamerat bëjën të në këshirë në qitetë me marja zotit, a e qoj me vete mjeki? Ma letë të kina me zgjujtë nuj, hatë. Ma vete për kemi në marja, ma vete se sejnë dhe citë. E që kjo anije, a është me nofta a me dizel? Kjo është me plinë. Po pse be po bëm pitje që shto citë? U përruf, a kina me shku në koncert? O, hisë mu koncertit po që kapë në më qëtë në aeroport, bre. U kri bëse në fakën e dreqet e kishit pasën, hajde shtë pjeqaj në aeroport, qënë? Kjo zyrja e azilon të avku është e lëshkë? Që që te ki, te kere, kërë. Qysh bre në kërë? Në kërë, në aeroport në shpip ju këthej, se spranojnë azil mucit, që hajde? Mos ështyni si ju ma vijë është pulla. Jo, ma vijë, ma vijë, thë t'kje. Jo, ma vijë. Po që, kjo ma vijë, thë t'kje. Ma murta, e t'kje, ma vijë. Ua, vijë. Haj, për të prasht në hyrë, dhe nërë. No, no. Sam, hirës kini bo. Shaki, vëre ljo. Hajde, hajde, hajde. Ja, ja, tre, se për du, njësoj. Ja, një, sa thë që si një milion, si tre milion njëhet. Që psikopata, që shpër shpër shkaj klapën, që kjo do këtë me...